kam të drejtë? Të kem trajtim mjekësor. Për të ushqyer ve veshur. Të shkoj në shkollë. Hapësira për të luaj. Për të patur dikë pranë dhe për kujdesje. Të drejtat e mia. Siguri dhe mbrojtje nga dhuna. E drejta për pjesëmarrje. Një qeshori. Dita ime. Dita ime. Dita ime. Një qeshori, dita ime.